Lumet na kush po na vjen, dhe shumë mira po na bjen, kush imanin po na shton, Ramazan o Fatio. Kush imanin po na shton, Ramazan o Fatio. E mirë se erdhe Ramazan, ti e gëzon çdo musliman, që një vjet mallin ka marr, në akşam me baj iftar. E mirë se erdhe Ramazan, ti e gëzon çdo musliman, që një vjet mallin ka marr, në akşam me baj iftar. Lumaj që ta din ty vlerën, për gjennet e ko qelderën, dhe prat mira kursat mun, shumë fish zotin a i pagun. Dhe prat mira kursat mun, shumë fish zotin a i pagun. Mirë se erdhe Ramazan, ti e gëzon çdo musliman, që një vjet mallin ka marr, në akşam me baj iftar. E mirë se erdhe Ramazan, ti e gëzon çdo musliman. Bismillahi Rahmani Rahim. Falëndrimet dhe lavdërimet i takojnë vetëm Allahu dhe Zhjelal, Zotit të botrave, kryusit të gjithësis, dërsa salatet dhe salamet që opshin bë njeri unë më mëndikim në sërin njërzore, bë Muhammedin a.s., bë familje ti të pastor, bë shokët e ti besnik dhe bë të gjitha ata të cilët e ndoqen, e ndjeki dhe kam për të ndjeku rrugën e ti deri ditë në gjikimit. Fillimisht falëndrojmë Allahu dhe Zhjelal i cili na mundsoj që të arrijmë dhe këtë Ramazan. Të nderuar teleshikues, ky Ramazan na gjeti në një situatë jashtëzakonshme. Megjithatë, ne përmes ekraneve televizive do të mundohemi që të jemi sa më afër jush përmes ciklit të ligjëratave Shkëndijat e Udhëzimit. Këto ligjërata do të transmetohen çdo natë para iftarit dhe në ritransmetim çdo natë në Syfir. Teleshikues të nderuar, sonte kemi nderin që këtë program ta fillojmë me të parin e muftinisë së Bashkisë Fetare Islame këtu në Gostivar. Pra me afës Shaqir Efendi Fetau. Mirë se erdhët i nderuari mufti dhe faleminderit që pranuat ftesën. Faleminderit ftesën. Para se të fillojmë me programin, dua që t'ua bëj për hajër këtë muaj të bekuar të Ramazanit nga ana ime, nga ana e stafit të TV Globit dhe nga ana e të gjithë besimtarëve musliman. Faleminderit edhe ju beurit. Atëherë dim që ki muaj i bekuar i Ramazanit ka shumë emrime. Muaj i veçuar, muaj i bekuar, ose muaj përzgjedhur ndaj 12 muajve, 11 muajve gjithësisht. Andaj, çfarë roli dhe çfarë vlere ka ki muaj që e dallon nga muaj tjerë? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alladhi sharrafana bi idraki shahri Ramadanil Kerim. Shahru s-siyami wal Qur'ani wal ilmi wal ta'alimi wal ridwan. والصلاة والسلام على رسولنا محمد وآله وصحبه أجمعين. فالندرويم برزمرسيشت الله فوشي بلوت كريو سنت اجيث شكاية دي بمير سنباكو فيشم që në bëri pjestar të denjë të islamit dhe me vetë atë që jemi pjestar të islamit na e dha fatin dhe nderin që të jemi edhe aplikues i obligimeve fetaro islame në veçanti agjërimin e muajit të Ramazanit.
Salavatet, bekimet i qofshin njeriut më të dashur në historinë e njerëzimit, njeriut më të dashur tek Allahu fuqiplot, pejgamberin e fundit Muhammedin alayhi salatu wassalam, të cilin i madhi Zot e dërgoi mëshirë për të gjithë botrat. Qoftë i kënaqur i madhi Zot me të gjitha ata besimtarë që kaluan para nesh me iman të paluhatshëm, në veçanti mbi shokët ashabët e Muhammedit alayhi salatu wassalam, të cilët ishin shoqëruesit e denj të rrugës misionit hynor islamit që e realizonte pejgamberi i fundit Muhammed alayhi salatu wassalam. Së pari shfrytëzojnë nga rasti që të gjithë besimtarët, pjestarëve të islamit, si dhe teleshikuesit e televizionit Globi, në këtë ditë që i themi në vigjile të muajit të Ramazanit, pra në këtë natë kur kemi natën e parë të muajit të Ramazanit, t'ju përcjelli përshëndetjet e ngrohta në emër të muftinisë së bashkisë fetare islam, në emër të ulemave islam, me përshëndetjen assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, paqja, mëshira dhe begatitë të madhit Zot qofshin mbi të gjithë ju. Nesër është dita e parë e muajit të shenjtë, muajit të bekuar, muajit më të dalluar të vitit, muajit të Ramazanit. Pa dyshim se Ramazani është muaj me një rëndësi të jashtëzakonshme. Dallon nga të gjithë muaj tjerë për shumë vlera dhe për shumë arsye. Muaj Ramazanit së pari dallohet për nga fakti se ditët e këtij muaji Allahu fuqiplot i bëri obligim të domosdoshëm, fars, për çdo një besimtar dhe besimtar. Në këtë muaj, pra, ne pjestarët e islamit, kryem kushtin themelor, shtyllën kryesore të islamit, agjërimin e muajit të Ramazanit. Çështja e dytë që e bën të madh këtë muaj, është se në këtë muaj, në natën e 27, zbresin ajetet e para të Kur'anit famlar, me imperativin e shenjt, Bismillahirrahmanirrahim, ikra bismi rabbike alladhi khalak, khalak al insane min alak, ikra wa rabbuke al akram, alladhi allama bil qalam sadaqallahu alazim. Pra në këtë natë zbriti imperativi i shenjtë për të mësuar, studiuar, hulumtuar në emër të Zotit që është krijues i gjithçkaj. Pra muaj Ramazanit quhet edhe muaj i Kur'anit famlar dhe muaj i dijes i shkencës. Me imperativin e shenjt, pra me urdhrin për të mësuar, lexuar, studiuar, Kurani famlar filloi një epokë të re dhe ju dha fund mendimeve se kjo botë dhe krijuesi kuptohen në përmes ëndrave, fantazive, hamendjeve, magjive, faleve, e kështu më radhë. Pra çkak, muaj Ramazanit konsiderohet muaj që vendosi konceptet kryesore në përmes të cilit kuptohen
krijimtaria Allahut fuqiplot, duke filluar nga njeriu, trupat qiellor, pra kosmosi, insektet dhe gjitha gjallësat që i krijoi Allahu fuqiplot. Dhe ky koncept i të studiuarit, hulumtuarit të krijimtarisë së Allahut fuqiplot është metoda e vetme dhe e vërtet që më së miri kupton se e gjithë kjo krijimtari ka krijuesin e ai është Allahu fuqiplot. Pra lirish mund themi se muaj Ramazani tash pra muaj i dijes, i ilmit, i shkencës e kështu me radhë. Është i dalluar ki muaj i madh tek Allahu fuqiplot, sepse në këtë muaj ndodhi fitoria e parë e besimtarve të parë islam në krye me Muhammedin alayhi salam në vitin e 2 hijri, pra në vendin e quajtur Bedr. Fitore kjo që hapi rrugët e zhvillimit të islamit dhe vlerave të ti. Luft kjo apo betej kjo që në praktik u sakrifikuan dhe u flijuan pjestarët e parë të islamit për vlerën më të madhe që do t'ja sillin njerëzimit, vlerën e islamit, Kur'anit, dhe rrugën e Muhammedit alayhi salatu wassalam. Në këtë muaj ndodhi edhe çlirimi i Mekës nga Muhammedi alayhi salatu wassalam me ashabët e tij. Ky muaj është i dalluar edhe për nga fakti sepse edhe nata e këtij muaji, edhe dita e këtij muaji, në momentin kur agjerojmë, ne tregojmë dashurinë e madhe ndaj të madhit Zot, dhe se veprat në këtë muaj janë jashtëzakonisht të nivelit të lartë, dhe sjellja jonë me agjerim dhe me të gjitha veprat që i bëjmë na bën shumë afër Allahut fuqiplot, kënaqësisë së tij dhe mëshirës së tij. Dhe ky muaj lirish mund themi se është muaj i drejtimit të lutjeve tona drejt mëshirës së pakufishme të Allahut fuqiplot, kur i madhi Zot thot: "Wa idha sa'alaka 'ibadi 'anni fa inni qarib." Kur të mlutet njeriu, kur të ndrejtohet robi im, tregoju ti Muhammed se un jam shumë afër. Unë ju përgjigjem atyre që më drejtohen mua me lutje. Nëse bisedojmë pse muaj Ramazanit është kaq i dalluar, kaq i madh, kaq i vlefshëm, vërtet nuk kemi fjalë që të mund ta shpjegojmë gjithatë që i madhi Zot ka dhënë në këtë muaj të begatshëm. Dhe lirish mund të themi me një fjalit se Ramazani, muaj i madh i Allahut fuqiplot, është muaj i agjërimit, muaj i Kur'anit, muaj i dijes dhe shkencës, muaj i lutjeve, muaj i ibadetit, muaj i namazit, muaj i humanitetit, solidaritetit dhe muaj i sinqeritetit. Për këtë shkak, Allahu fuqiplot e ka përmendur këtë muaj në Kur'anin famlart, duke e definuar në të gjitha aspektet. I nderuar i mifti, përveç këtyre, parimisht muaj Ramazanit karakterizohet me obligimin parësor që është agjerimi. Na flisni pak, çka është agjerimi në esencë? Agjerimi, si që tham edhe më parë, është njëri ndër kushtet themelore të islamit. Është obligim i domosdoshëm që në jurisprudencën islame quhet farz. Obligueshmëria e agjërimit të muajit të Ramazanit qëndron
në faktet e Kur'anit famlar dhe sunetit të Muhammedit alayhi salatu wa salam. Se vërtet është fars i domosdoshëm, pra obligimi domosdoshëm, tregojnë shumë ajete kuranore, e në veçanti ajeti të cilin do të citoj. Bismillahirrahmanirrahim, ja ejuhelledhina amanu, kutiba alejkumus sijamu kema kutiba alejledhina min kablikum, leallekum të tekun. O ju që keni besuar, Allahu fuqiplot, ju drejtohet njerëzve të cilët vërtet kanë besim të paluhatshëm, të cilët i besojnë fuqishëm Allahut fuqiplot, dhe gjithçka që vjen prej madhërisë së tij, dhe thot, o ju që keni besuar, u është bërë obligim agjërimi. Ashtu siç ka qenë e obligueshme edhe më parë, pra siç e kanë patur edhe popujt e më hershëm, leallekum të tekun, ndoshta do t'jeni të devotshëm, ose me qëllim që të fitoni vlerën më të madhe që quhet e takua devotshmëri, pra lidhshmëria më e fuqishme me Allahun fuqiplot. Agjërimi ekziston prej njeriu të parë, te të gjithë popujt, te të gjithë shoqërit, ka ekzistuar në kohën e Ademit alayhis salam, i cili ka agjëruar 13-ën, 14-ën dhe 15-ën ditë të muajit të Ramazanit. Kemi argumente të agjërimit të Daudit alayhis salatu wassalam, i cili ka agjëruar gjysmën e vitit, duke agjëruar një ditë e tjetërën ditë jo. Kemi agjërimin e Musaut alayhis salam, të cilin agjërim e cek edhe Kurani famlar, 30 plus 10 ditë. Kemi agjërimin e Isaut alayhis salam, dhe më në fund vjen agjërimi i muajit të Ramazanit. Agjërimi pra është shoqëruar, i është shoqëruar njeriu gjatë tërë historisë. Nëse analizojmë historinë e besimeve, agjërimin do të shohim se ën djenjë shpirtërore e njeriu. Edhe popujt të cilët nuk janë në rrugën e vërtet, edhe ata kanë agjërimet e tyre, edhe paganët, edhe politeistët, edhe grekët e vjetër, edhe egjiptasit, edhe tek hindusët, edhe kudo në botë. Edhe sot e kemi te hebreitët, te krishtenët në mënyra të ndryshme. E tani, me ardhjën e Muhammedit alayhis salam si vula e pejgamberisë, Islami si forma definitive e shpalljes gjatë historisë, agjërimit ju dha forma e plot dhe originale, hynore, duke u definuar në Kur'anin famlar. Pra çka thot Allahu fuqiplot, ju o besimtar, mos habiti, se agjërimin nuk e keni vetëm ju me Muhammedin alayhis salam. Agjërimi ka qenë vlerë e të gjithë pejgamberëve, ka qenë vlerë e të gjithë kombeve dhe ka qenë pjesë përbërëse e historisë njerëzore. Agjërimi në aspektin fetar o islam, pra Kurani e përmend me emrin As-Siyam. As-Siyam është fjalë arabe dhe fjalë e Kur'anit famlar. Në aspektin etimologjik do të thot abstenim nga diçkaja, frenim, largim dhe shumë shprehje tjera. Ndërsa në aspektin terminologjik të jurisprudencës islam, As-Siyam do të thot abstenim, largim nga haja, pija dhe marrëdhëniet intime, pra punët e këqija, prej imsakut ose prej paraagimit
deri në perëndim të diellit me qëllim që të arrihet kënaqësia e Allahut xhelleshanuhu ve xhelle xhelal. Agjërimi pra është njëri ndër kushtet themelore të islamit, që bazohet jo vetëm në ajetin Kur'anor, por në mënyrë më të qartë e shpjegon edhe i dashuri in Muhammedi alayhi salam, i cili thot: Buniyal Islamu ala khamsin, shahadati an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadur Rasulullah, wa iqami s-salah, wa ita'i z-zakat, wa sawmi Ramadan, wa hajjil bejti limen istata'a ileyhi sebila. Islami ndërtohet në pes shtylla kryesore, ka thënë Muhammedi a.s. Dëshmia, au që i themi ne shahadeti, se nuk ka zot tjetër përveç Allahut fuqi plot, dhe se Muhammedi a.s. është i dërguari i tij. Pastaj, kryerja e pes kohëve të namazit, agjërimi i muajit të Ramazanit, dhënia e zekatit, si dhe kryerja e haxhit. Pra, në këtë hadis të Muhammedit alayhis salam, është bukur e definuar dhe e shpjeguar ajo që është urdhëri Allahut xhelleshanuhu për të agjëruar. Dhe agjërimin e ka obligim çdo një musliman dhe muslimane e cila është e moshritur dhe psikikisht e fizikisht është i shëndosh apo është e shëndosh. Këtë e spjegon shumë qartë Kurani famlar: Men kane minkum maridan au ala seferin fa'iddatun min ayamin ukhra. Ai që është i sëmur, kemi dy lloj smundjesh: smundje të përkohshme apo të shërueshme. Ata kanë të drejtë të mos e agjerojnë, por ata duhet ta kompenzojnë ditë për ditë. Kemi të sëmur me smundje kronike. Ata mund të mos e agjerojnë, por ata do t'japin fidjetun pa amu miskin. Si kompenzim për këtë? Ashtu. Në këtë menkene min ku më rrëdhën, bin edhe muslimanet, femrat muslimane, të cilat janë shtatzane, pastaj janë në atë fazë kur ushqenë me qumsht fëmijët e posalindur, pastaj femrat të cilat janë në ditët e veta dhe në ditët me njëherë pas lindjes që quhet nifas. Pastaj thot seferin, udhëtari i cili duhet të udhëtoj mbi 90 kilometra. Edhe ai mund ta prish agjërimin, por si ata të smurit e përkohshëm, si dhe femrat me ata situatat e veta, edhe udhëtari ka të drejt mos e agjëroj, por të gjithë bashkë me ata të smurit tjerë duhet ta kompenzoj ditë për ditë. Wa ale ledhine ju të ikunahu fidjetun pa amu miskin, ka edhe një grup njerëzish të cilët janë në pleqëri të mbetur, fizikisht dhe biologikisht nuk kanë fuqi që të mbajnë agjërimin e muajit të Ramazanit. Këtu si që të mbajnë edhe smundjet kronike, ose kanë punë aq të vështira sa që nuk mund të kryen. Ta pleqët, plakat, pastaj me smundje kronike, këta me smundje kronike duhet të kenë diagnozë të plot dhe të sinqert nga mjekët profesional se vërtet agjërimi u bën dam. Këta bashkë me pleqet e mbetur në pleqëri të lartë, ata nuk e agjërojnë muajin e Ramazanit,
por do të japin nga një fidje. Fidje do të thot të ushqesh për çdo ditë të Ramazanit një të varfur të vobekët, dy ushqime mesatare. Pra, të sëmurit me smundje të përkoshme, udhëtari, femra shtatzënë dhe femra gjithdhënëse, këta duhet t'i kompenzojmë ditë për dite gjatë vitit kur do të kenë mundësi. Ndërsa pleqet e plakat në pleqëri të vonshme dhe të lartë, si dhe me ata smundje kronike të pashërueshme, ata nuk e agjirojnë, nuk e kompenzojnë, por vetëm japin fidje, si që thamë më herët. Mufti nderuar, juve përmendët historikun e Ramazanit, përmendët urdrin Allahu Gjeleshanuhu për të agjëruar këtë muaj të bekuar, gjithashtu përmendët dispozitën e Ramazanit që është farz për çdo besimtar musliman. Mirë po pasi që Allahu Gjeleshanuhu e ka bërë obligim për njeriu këtë agjërim, atëherë me siguri duhet të ketë edhe ndonjë urtësi ki agjërim i muajt Ramazanit. A mund të na cekni disa urtësi të këti muaj të bekuar? Mban e ment, një ka një koncept, një definicion. Gjithçka që është e urdhëruar nga Allahu fuqiplot, ka vlerat e saja dhe dobit e saja, urtësit e saja, që janë në shërbim të njeriut, në interes të njeriut si individ, si grup, si shoqëri, e kështu me radhë. Dhe këta dobi dhe urtësi të agjërimit janë psikofizike, do me thanë edhe shpirtërore, forcimin shpirtëror të besimtarit, por edhe fizikisht. Së pari të tregojmë faktin se agjërimi në praktik i amundson njeriu të tregoj lidhshmërin me krijuesin, me Allahun fuqiplot, besimin e paluhatshëm ndaj të madhes Zot, tregon në dashurin ndaj Allahut fuqiplot. Dhe me gjithë dobit që do t'i ceke pas kësaj që e them tani, është e vërtet se prej agjërimit ka dobi të jashtëzakonshme, të shumë numërta, por besimtari agjëron vetëm pse ka vendosur ti nënshtrohet urdhrit të Allahut fuqiplot. Njeriu pra agjëron që të kryej urdhrin e Allahut fuqiplot, i bindur se është për të mirën e jetës së tij dhe shpirtit së tij. Vlera më e lartë që arrihet në përmes agjërimit është et takua, devotshmëria. Dhe më në fund nuk është e kotë e rastit që Allahu fuqiplot në fund të ajetit ku na obligon të agjërojmë ditët e muajt të Ramazanit, thot la'allekum tettequn. Në përkthim bukfal është ndoshta do të jeni të devotshëm, të lidhur më fuqishëm me Allahun fuqiplot. Por mund të themi se nëse arrini me të gjitha potencialet shpirtërore, logjike, fizike, e kryeni agjërimin ashtu siç ka thënë i Madhi Zot, siç kërkon jurisprudenca islame, me siguri se ju do ta arrini shkallën e muttekinëve, ata të cilët i frigohen Allahut, respektojnë Allahun fuqiplot, ku i Madhi Zot thot elif lam mim, dhalika al-kitabu la rayba fi hudan lil muttaqin. Kur e definon Kur'anin famlart, kur thot dhalika al-kitabu la rayba fi, ky Kur'an është pa fije dyshimi, për cilët hudan lil muttaqin është udhër rëfyës për ata që në mënyrë të paluhatshme i besojnë Allahut fuqiplot dhe kanë respekt ndaj të Madhit Zot. Edhe besimtari i vërtet, pa marrë parasysh vështërsit, situatat, momentet, pengesat, ai agjëron muajin e Ramazanit në mënyrë të paluhatshme. Ai ka një fuqi
të besimit. Fuqia e besimit është fuqi edhe fizike, mbani mend, edhe fuqi fizike, edhe fuqi shpirtërore. A mund t'ju tregoj një shembull që shpesh e tregoj? Nëse i thuhet ndonjë të riu që ndoshta nuk agjëron, me të gjitha tiparet psikofizike, me i thonë të agjëroj, thotë se ne baj. Dhe ne nuk duhet të habitemi, sepse ai vërtet nuk ka fuqi. Pse nuk ka fuqi? Sepse i mungon fuqia e imanit. A ti me i thonë edhe ai që zdon të agjëroj, që s'ja merë mendja, edhe dy orë me i thonë të agjëroj, nuk mundet. Sepse nuk e ka fuqin e besimit në nivelin e lartë, që t'i jep fuqi shpirtërore dhe fizike. Kemi ne pleqë të cilët agjërojnë, do shtë edhe se kanë obligim nga pleqësia e madhe që e ka. E shenë kështu ti, me vërte i plokësht, i lodhur, i raskapitur, dhe ti e pyet a agjëron, thot po, si e kalon me agjërim, thot u knaqëm, edhe vërtet knaqët. Ai fizikisht dhe biologikisht nuk e ka fuqin e agjerimit, por te ai ekziston fuqia e Zotit, fuqia e besimit, që jep fuqi ta kap që i themi ne edhe shpirtit, edhe trupit. Vlera e dytë, shumë e madhe, tek agjerimi është, kur e bën në emër të Allahut fuqi plot, agjërimin, vendos me zemër dhe trup, dhe tër ditën, qoftë dita e nxehtë ose qoftë ditë e freskët, ai ka fuqinë e paluhatshmërisë, qëndrueshmërisë, që i themi ne durim. Ai mësohet të jetë i durushëm në raste të jashtëzakonshme. Do me thënë një herë në vitë, besimtari me muajin e Ramazanit ushtron institucionin e durimit e sabrit që është shumë i rëndësishëm në jetën e njeriu. Sepse njeriu në jetë i ndodhin lloj-lloj vështirësish, lloj-lloj problemesh dhe duhet ti të i kaloj. Agjërimi na mëson se mund ti të i kalojmë të gjitha situatat si që të i kalojmë situatën e uris dhe etjes. Dhe se kur këtë qëndrueshmëri dhe këtë durim, këtë sabër e bën vetëm në emër të Allahut fuqiplot, ai është shumë i dashur ke i madhe Zot. Dhe për këtë shkak thot Muhamedi alayhis salam, "As-sabru nisful iman." Sabri është e gjysma e imanit. Ose Kurani famlar thot "Innema yuwaffas-sabiruna ajrahum bighayri hisab." Vërtet, ata të cilët janë të durushëm në situatat të ndryshme, e në veçën ti në mënyrë të durushme, pa fije problemi, e kryen agjërimin e muajit të Ramazanit, në veçën ti tash në ditët e verës, ku njeriu ka nevojë për ujë, sepse është një etje e madhe, ai qëndron besnik urnit të Allahut fuqiplot, dhe e kryen agjërimin. Allahu fuqiplot thot, shpërblimet e këti durimtari janë të pakufishme, bigajri hisab, pa matematik, sepse nuk ka matematika numra për të treguar se sa është vlera e agjërimit të muajit të Ramazanit. Mësmiri e ka definuar i madhe Zot, kur thot kullu amel ibn Adem lehu illa sawm, fa innahu li wa ana ajzi bihi. Çdo një vepër që e bën bita Ademit, pra njeriu, janë për te, illa siyam ose illa sawm, përveç agjërimit. Agjërimi bëhet për mua ose agjërimi është i imi, thot Allahu fuqiplot, dhe unë shpërblej wa ana ajzi bihi, dhe unë shpërblej për agjërimin. Që do në të thotë, për shumë vepra i madhi Zot përdorë numër 7, 7, 10, 700, vetëm të agjërimi nuk ka përdorë numër, dhe vetëm agjërimi ti ka thënë unë di sa do të shpërblej.
Do me thëmë nuk ka matematik, është e pa kufishme, është e pa logaritshme. Dhe mu për këtë ja bën me dije njëriut se ti, o njëri, vërtet kryë urdhnin e Allahut fuqiplot, sepse shpërblimet, ke një shans, ke një rast të shpërblehesh në mënyrë të pakufishme dhe të panumërt. Vlera e tretë, që është shumë rëndësi, që është thelbi i agjërimit të muajit të Ramazanit. Agjërim nuk do në të thotë largim vetëm nga haja dhe pija. Agjërim do në të thotë reformim i personalitetit të agjëruesit. Reformim duke kaluar prej natyrës së keqe në natyrë të mirë dhe pozitive. Duke e ushtruar trupin e vetë që të largohet nga veprat e këqija që ndoshta i ka pas deri në momentin e Ramazanit dhe duke vendosur se do të largohet prej veprave të këqija. Shifni i madhi Muhammed alayhi salam që ka thënë: "Men lam yada qawla zur wal amal bih, fa laysa lillahi hajatun an yada ta'amahu wa sharabahu." Kush nuk largohet nga fjalët e këqija, nga fjalët shpifse, nga fjalët që ofendojnë tjetrin, dhe nuk largohet nga veprimi me ata fjalët e dyta që i thot, nuk ka nevojë Allahu fuqiplot për largimin e tij nga haja dhe pija. Do me thënë, qëllimi i agjërimit është ta largojnë nga jeta materiale, ta largojnë nga punët e këqija, ta edukoj shpirtin dhe organizmin e njeriu dhe ta forcoj ashtu si që duhet, duke ja dhenë metodën, konceptin shumë të fuqishëm të islamit. Baraspesha në mes elementit shpirtëror që e kemi në trupin ton dhe elementin fizik që në përmes të cilit dukemi. Në përmes muajt të Ramazanit, agjërimit, Allahu fuqiplot jep edhe konceptin e zhvillimit të shoqërive njërzore. Të gjitha shoqërit njërzore duhet të zhvillohen duke kultivuar të di elementet, elementin fizik dhe atë elementin shpirtëror. Dhënja përparësi njërit element, duke e lënë anësh elementin tjetër, fillon disbalansi i shoqërisë njërzore dhe vjen deri te anomalit të cilat i ka jeta e njëriut për shkak të këti disbalansi të asaj shpirtërores dhe materiales. Rubba sa e min lejse lehu min sija i lërgjua val atash. Sa e sa njërës të të Muhammedi a.s. agjerojnë, për nuk kanë kur gjë prej agjerimit përveç uris dhe etjes. Ka një vlerë shumë interesant të muajt të Ramazanit. Ramazani ushtron sinqeritetin. Çka do të thotë kjo? Kur agji vetëmi obligim që vërtet bëhet shumë sinqer, është agjerimi. Sepse agjerimi është një fshetësi sekret në mes Zotit dhe njeriut. Vetëm këta dy subjekte din a realizohet agjerimi apo jo. Namazin ndodh që të dalim për të na pa dikush. Dhënja e zekatit njëjtë, shkuara e haç njëjtë. Ndërsa për agjerimin e din vetëm Allahu fuqiplot dhe njeriu. Kur jemi kaq të sinqert, kur nuk na shef askush përveç të madhit Zot, ne kultivojmë personalitetin, sinqeritetin ton edhe në jetën e përditshme. Të jemi të sinqert, ju e dini shumë mirë se një ndër institucionet më me vlerë në islam është el-ikhlas, mukhlisin e lahuddin, të jesh i sinqert në realizimin e parimeve tjetës njërzore e kështu më radhë. Një vlerë tjetër shumë interesant është që vërtet kemi nevoj në kohën moderne. Agjërimi mbjell një të kuptuar, të definuar çka do të thot etje, çka do të thot uri,
Çka do të thot varfri? Çka do të thot skamje? Çka do të thot kujdes ndaj tjetrit? Në moment kur agjerojmë, atëherë shohim çfarë vështirësish ka ai që nuk ka. Një kafshat buke dhe një kafshat, një got ujë. Kjo është shumë, kjo e bën shumë bashkohor agjerimin. Pra çka kur agjerojmë, nuk duhet të ndim ndo një kompleks të vlerës së ullet, ndo një prapambeturi, jo? Agjerimi demonstron para botës kujdesin dhe njëriju. Kur agjerojmë i tregojmë botës që ta shetë që ka do në thot uri dhe etje, sepse sot mbi 1 miliard njërës janë duke vdekur pëse s'ka një kafshat buk dhe një god ujë. Ndërsa vetëm 1% e botës e mban monopol i gjithë pasurinë e botës. Lëvizin e për tër botën, pushtojnë qije, a në anën tjetër vdes njeriu me miliarda njerëz. 1 miliard janë që vdesin për bukë. Ndërsa 1 miliard e gjysë janë të varfur që menzi jetojnë në globin njerëzor. Në islam, qëllimi kryesor është kujdesi ndaj njeriu. Sepse Zoti i tha njeriu Khalifatullahi fil ard. Më këm si im në tokë dhe ju e dini parimin e Kur'anit famlam. Mbytja, shpëtimi i një jetë të njeriu, si kur me shpëtuar tër njerëzimin. Mbytja apo vdekja e një njeriu të bën shkaktar, si kur me mbyt gjithë njerëzimin. Gjithë pejgamberët e kanë patur këtë urtësi dhe këtë qëllim. Agjërimi është kulminacioni i kujdesit ndaj tjetrit. Dhe Muhamedi a.s. kur ka agjëru këtë solidaritet, ka dashur ta tregoj në praktik. Ai ka qenë gjithmonë buja, ka dhënë nga pasuria e vogël që ka patur. Në veçanti ka dhënë në kohën e agjërimit, sepse e ka ndihë çka do të thot etja dhe çka do të thot uri. Jusufi alayhis salam, edhe pse ka qenë ministër i ekonomisë, shpesh herë e kanë patë unët. Ka qenë i etur dhe i uritur. Njerëzit janë habitur. Kanë thënë, o i nderuari Jusuf, ti ministër i ekonomisë, i pasurisë së Egjiptit, gjithmonë të shohim të uritur dhe të etur. A i thot një fjalë të madhe që i duhet botës moderne. Thot, kam frikë të angim barkun, sepse atëherë do të haroj të varfrin. A e dini që ka thënë Muhamedi alayhis salam? Nuk është besimtar ai i cili vetë ngopet, han ushqim, a e dini se i afërmi i ti nuk ka çka të haj. Pra ky element i solidaritetit dhe humanitetit është sot shumë aktual në botën moderne. Dhe është një demonstrim i mbi 1 miliard muslimanëve ndaj botës kapitaliste që të kthej fytyrën dhe pasurinë e tyre te pjesa që nuk ka çka të haj dhe çka të pi. Pra, Islami Ramazanin, agjërimin e muajit Ramazanit e sheh edhe si një sistem social njerëzor në shërbim të solidaritetit dhe humanitetit njerëzor. Ka edhe shumë tjera sende, tjera vlera, pra edhe agjërimi si namazi, zekati, haxhi, si Kurani që është një oqean i pashtershëm, që sa do që të flasim, nuk kemi arritur asa një atom sa është vlera e agjërimit të muajit të Ramazanit, ndërsa sot në kohën moderne, tashmë nuk është çudi, sepse edhe në aspektin higjienik, në aspektin shëndetësor, në aspektin medicinal, është futur agjërimi dhe është analizuar. Dhe më shkenca dhe medicina vërtetojnë dobit fizike që ka njeriu nga agjërimi i muajit Ramazanit, duke filluar nga pastrimi i trunit, pushimi i organeve të organizmit të njeriu,
ulja e të gjitha materjeve të cilat i bëjnë dëm organizmit të njeriut, pastrimi i luksit, i zorve, pastrimi i mëlqis, pushimi i zemrës e njeriut, freskia në të menduar, dhe këtë më së miri tashmë e spjegojnë ekspertët e shkencës dhe medicinës në përgjithësi. Dhe mu për këtë lirish mund të themi se agjerimi është një shkollë, një medrese e edukimit të personalitetit të njeriut për të qenë në lidhje me Allahun fuqiplot dhe për të qenë në shërbim të njeriut. I nderuari mufti, detirohemi të cekim një segment tjetër tashmë, ashtu si cekim në fillim, jemi detiruar që këtë Ramazan të nisim në një situatë jashtëzakonshme që ka emrin COVID-19. Si do të nisim besimtarët këtë muaj të Ramazanit dhe cilat janë përgatitjet e mufti-nis për këtë situatë? Vërtet, në këtë kohë, pra në vigjilit të muaj të Ramazanit, e gjithë bota, pra edhe ne, si pjestar të gjinis njërzore, edhe si pjestar të islamit, jemi të shqetsuar nga smundja e rrezikshme që po shqetson dhe rrezikon krejt globin, pa marë parasysh besimin, racën, kombin e kështu me radhë. E gjithë bota tashmë është një ofanzivë të jashtëzakonshme për ta zbutur situatën e kësaj smundje COVID-19. Me mënyrat të ndryshme, me të arriturat e botës moderne. Pra edhe ne si pjestar islamit, si pjesë e pandashme e gjinis njërzore, jemi të mobilizuar në të gjithë anët e botës ku jetojnë muslimanët, bashkë me botën tjetër. Pra edhe ne këtu si pjesë përbërse e umetit, jemi solidarizuar fuqishëm me të gjitha masat dhe strategjin botërore për ta zbutur dhe për ta tejkaluar këtë situatë. Me keqardhje them se shumë njerëz i ka goditur kjo smundje. Shumë njerëz ndoshta, jo ndoshta, po e kanë humbë edhe jetën e tyre për shkak të kësaj smundje. Po ne shprehim keqardhje dhe ngushëllimin të gjithë atyre, do me thanë familjeve të atyre, që e kanë humbur jetën nga kjo sëmundje. Ata të cilët janë të prekur nga kjo sëmundje, ju urojmë shërim sa më të shpejt. Dhe ata të cilët vërtet deri më tani kanë arritur që t'i ikin prekjes nga kjo sëmundje, kërkojmë që edhe më tutje të jenë të kujdesshëm, të përmbajnë të gjitha masave, ashtu si që kemi spjeguar konceptin islam në intervistat të ndryshme, se edhe islamin shëndetin e quan si të shenjë, dhe njeriu duhet të mbroj shëndetin me të gjitha masat që i parashe sfera profesionale e kësaj çështje. Marë parasysh se edhe më tutje vazhdon rreziku i kësaj smundje, ne në muajin Ramazan nuk do të hym si viteve të kaluara. Këtë vit do të hym krejt me një mënyrë tjetër, do me thënë do vazhdojnë që xhamit mos jenë të hapura në funksion të besimtarë, por në xhami do të kemi nën punësit fetar, që do t'jenë aktiv dhe do t'jenë në kontakt me antarët dhe besimtarët e çdo një xhemati, duke lexuar edhe Kur'anin famlar, pra mukabele dhe shumë sende tjera. Muftinia e Bashkisë Fetare Islam ka përgatitur program apostafat për mënyrën e realizimit të muajit të Ramazanit, agjerimit, dhe ne maksimalisht do të përdorim të gjitha mjetet teknike, pra mediat, televizionet, radiot dhe aparaturat tjera që i kemi në shërbim,
me qëllim që në përmes ligjeratave tona, në përmes uzimeve tona, të jemi pandërprer 24 orë në kontakt me besimtarët dhe xhamatlit. Se çka do të ndodhë më tutje me masat që i ka shteti, si dhe bashkësia islame në Republikën e Maqedonisë së Veriut, do të tregoj koha dhe ditët në vijim. Sido që tjetë, kam bindje se agjerimin që është e shtylla kryesore e muajit të Ramazanit, njeriu që është i shëndosh, nuk i pengon as një çfarë smundje e as koronavirusi. Kuptohet, mos dash Zoti ai që do të jetë i prekur, Islami dihet. Ai që është i sëmur, nuk e ka obligim, ai do të agjeroj kur do të shërohet. Por nëse është i shëndosh, pa marë parasysh hutin që tregon kjo smundje, besimtarët që e kanë obligim të detyrueshëm duhet të agjerojnë muajin e Ramazanit. Muftinia e Bashkisë Fetare Islame, siç e kemi edhe këtë emision, emisionet tjera, aktivitetet tona që do t'i bëjmë në mënyra të ndryshme, besoj se do ta lehtësojnë situatën tek besimtarët. Ramazani përsëri do t'jetë aktual, por dua të them diçka. Besimtarët duhet të formojnë ambient fetar në shtëpitë e tyre, sepse Islami mund të realizohet kudo në këtë hapësirë. Ata familjarisht duhet të formojnë ambient të namazit, ambient të agjerimit, ambient të faljeve të namazeve të taravis, ambient të leximit të Kur'anit famlar dhe shumë aktivitete tjera. Dhe më në fund do të shohin se do të formojnë një ambient që do ta gëzojë edhe Allahu në fuqi plot, edhe Muhammedin alayhi salatu wassalam. Mufti i nderuar, neve nuk ngelet diçka tjetër jashtë se t'ju falenderojmë për pjesëmarrjen tuaj këtu në këtë emision dhe të lutim Allahun xhaleshanuhu që të na bëjë kabull këtë muaj të agjerimit, inshallah. Faleminder shumë. Unë në fund të shfrytëzoj nga rasti që të gjithë besimtarve dhe besimtareve, vëllezërve e motrave, që të kenë kështu një gëzim të veçantë që futet muaj Ramazanit, të uroj pra muajin e Ramazanit me lutje Allahut fuqiplot që të gjithëve t'ju jep iman të paluhatshëm, vullnet të fortë, dashuri ndaj Ramazanit dhe agjerimit, dhe në këtë mënyrë të mundohen të kryen këtë obligim të domosdoshëm, të lexojnë Kur'anin famlar, t'i drejtohen Allahut fuqiplot me lutje për mirëqenjen tonë të përgjithshme, t'i drejtohen Allahut fuqiplot edhe me lutje për tejkalimin e kësaj krize të smundjes që quhet COVID-19, dhe në këtë mënyrë Allahu fuqiplot të intervenoj me ndihmën e tij. Pra urojmë nisjen e muajit të shenjt të Ramazanit, urojmë agjerim të këndshëm, aktivitete të bollshme, solidaritet dhe humanitet, afrim me njëri tjetrin, pra shërbim dhe njëri tjetrit e kështu me radhë, dhe dhashti i madhi Zot në fund të na bëj kabull të gjitha ibadetet tona, agjerimin ton, lutjet tona, dhe në këtë mënyrë të presim bajramin e këtij muaji, pra Fitr bajramin, të lumtur dhe të gëzuar me punët që i kemi bë në emër të Allah. Dhe me shpresë do ta falim në për xhami inshallah. Me shpresë inshallah taala. Faleminderit shumë. Teleshikues të nderuar, me kaq edhe përfundon emisioni ynë për sonte. Do të shihemi për çdo natë inshallah me lejen e Allahut fuqiplot. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.